Ekipi I voleybollit të Vllaznisë gjithnjë më tepër po degradon sa I përket ecurisë në kampionatin kombëtar. Edhe pse në fillim të tij patën një start të mirë, tashmë voleybollistët Shkodran gjendën në vendin e 6 të klasifikimit, e për këtë trajneri Mikopla shprehet se si një nga arsyet janë edhe dëmtimet që ka pasur në skuadër apo edhe largimet e disa prej lojtarëve kyç. Të them të drejtën, ekipi I Vllaznisë nuk ka dhënë rezultate të mira në kampionatin kombëtar. Pra fillimi ishte I marr praktikisht kampionati kombëtar pati luhatje të mëdha, pavarësisht edhe dëmtimeve të mujtën atë që kanë kënë në ekip, edhe largimeve që të cilat janë kënë me lojtarë edhe kryesorë. I pa kënaqur edhe me paraqitjen e ekipit, Adrian Mikopula shprehet se tashmë skuadra nuk ka më dëshirë të luaj. Si pasoj e kësaj, Aj Matej është shprehur se nuk mundet të trajnoj në këtë mënyrë dhe se detyrës e ti I ka ardhur fundi. Ekipi me thënë të drejtën nuk ka më atë dëshirën edhe impenjimin për të lujt në ndeshje. Nuk e tham këtë në stërvitje, sepse në stërvitje një mënyrë ai tjetër impenjohen, kur vjen puna për ndeshje, thëmë të drejtën, nuk kanë motiv ma për lojen. Që nuk mund maj një barë, një ekip që nuk ka dëshirë të lozin, në mënyrën më absolute nuk mendoj që duhet jem pjesë ma I këti ekipit. Që që detyra jeme me sa shëf ka arë drejtë fundit. I pyetur nëse kjo, ishte një dorëheqje e paralajmëruar në intervistën e tij për Star Plus, trajneri Mikopula u shpreh se sporti në Shkodër nuk mund të drejtohet nga Karrigja. Sigurisht po, sepse një trajner kur ekipi I vet nuk I ecën, mendoj është e drejta e tij e ligjshme që duhet largohet. Edhe jo vetëm këto. Mendoj jo vetëm trajnerët. Mendoj që edhe njerëzit e tjerë që kanë lidhje me sportin duhet të shohin mirë pozicionet e tyre. Mos lanë ekipet me ka 4 muaj pa paga, po të shohin pozicionet e tyre mirë, sepse për fund fundit një trajner mund të largohet. Por ama Shkodra është Shkodranëve, edhe është të gjithëve. E mirë është që me lviz prej Karrigave I fjellë me sjallë kryet ka sporti.